Ministria e Shëndetësisë bëri të ditur sot se Instituti i Shëndetit Publik regjistroi 13 pacientë të shëruar dhe ato në Shkup 6, Kumanov 2, Prilep 1, Tetov 1, Makedonski Brod 1, Peçev 1 dhe Vinic 1. Në klinikën për sëmundje infektive dhe gjendje febrile në Shkup, ndërroi jetë një pacient nga Velesi në moshën 58 vjeçare, i hospitalizuar në klinik para një jave me formë të rëndë të sëmundjes, i vendosur në ventilim mekanik nga 6 maj. Gjatë 24 orëve të kaluara janë bërë 411 testime, ndërsa janë konfirmuar 36 raste të reja të COVID-19, dhe ato në Shkup 7, Kumanov 4, Prilep 4, Tetov 12, Veles 6, Kostivar 1, Peçev 1 dhe Berov 1. Si pas kësaj, numri përgjithshëm i të diagnostikuarve në vendin tonë që nga fillimi epidemisë është 1622, numri pacientve të shëruar është 1112, i të vdekurve është 91, ndërsa për momentin, numri rasteve aktive në vendin tonë është 419. Shpërndarja e fundit si pas qyteteve është Shkup 538, aktiv 131, Kumanov 408, aktiv 63, Dibër 51, aktiv 0, Shtip 35, aktiv 2, Prilep 173, aktiv 65, Tetov 108, aktiv 53, Struk 67, aktiv 16, Veles 107, aktiv 51, Manastir 22, aktiv 3, Ohrë 15, aktiv 9, Kavadar 5, aktiv 1, Gostivar 18, aktiv 4, Gjevgjeli 4, Strumicë 2, Kriva Palank 6, aktiv 2, Radovish 4, Krushev 3, Koçan 31, 5 janë aktiv, Probishtip 2, Kërçov 2 dhe 1 aktiv, Negotin 9, 7 janë aktiv, Demirhisar 1, Makedonski Brod 2, Peçev 2, aktiv 2, Delçev 1, 1 aktiv, Valandov 1, aktiv 1, Vinicë 2, 1 është aktiv, Kratov 1, aktiv 1, si dhe Berov 1, aktiv është 1. 411 teste janë bërë përmes SHP-s, 248, Fakultetit të Veterinarisë 13, Avicena 14, Biotek 42, Filipi 2 28, Sistina me metodë PCR 27 dhe Asham 19. Deri më tani në vend janë bërë gjithsej 18.821 testime për COVID-19. Gjatë 24 orëve të kaluara, në klinikën për sëmundje infektive dhe gjendje febrile janë pranuar 3 pacientë me pasqyrë më të rëndë klinike, ndërsa gjithsej 39 janë hospitalizuar. Në mbështetje oksigjeni janë 16, ndërsa në ventilim mekanik janë 3 pacientë. Në spitalin 8 shtatori janë pranuar 3 pacientë të ri, ndërsa gjithsej 17 janë hospitalizuar. Në makinë respiratore janë 3 pacientë dhe 2 janë me pasqyrë më të rëndë klinike. Në repartjet infektive në Prilep, Veles, Kumanov dhe Tetov janë hospitalizuar 57 pacientë pozitiv dhe të dyshimt me COVID-19. Qëndron në kumtesën e Ministrisë së Shëndetësisë.